dhe automatikisht përdorus të divin një notifikim ose një njoftim lajmërim që ka ardhë një pagu në emrin tuaj dhe ju tani me të apar përdorusit këtë pagu që ka ardhur zjedh i dalin shumë kështu opsione shumë këto do ta dërgoj me këpost do ta dërgoj të shpejt ngadalshme në korrë. Ne kemi një standard, shumë që kemi krijuar këtë periudhë, domethënë me $30 mund ta dërgosh për 2 ditë në Shqipëri, që vjen në Shqipëri 2 maksimumi 3 ditë mund të vinë në Shqipëri, sepse kemi krijuar edhe partneritet me postat ndërkombëtare, domethënë që në një mënyrë keni gjetur një zgjidhje tranzitimi përmes një depozitimi në Shtetet e Bashkuara, adresë depozitimi në Shtetet e Bashkuara, e cila mpas bën shipping në Shqipëri. Kompania pra tranziton ato që nuk vinë drejt për drejt në Shqipëri. Po, sepse për të bërë eksport nga Amerika duhet të kesh licencë të veçantë dhe kompania që është në Amerikë, që ka dhe magazinat dhe ka këtë licencë. Ka dhe licencën për këtë.